Godinat e vjetra janë kthyer në makt për qytetarët, kjo për faktin se ato shërbejnë jo vetëm si vend për grumbullimin e mbetuinave të ndryshme, por dhe si bazë për përdoruese të lëndëve narkotike. Nga një vëzhgim i bërë nga stryer televizion në shumë godina të braktisura në Vlorë, konstatohen lehtësisht mjetet për marrjen e lëndëve narkotike. Hedhja e shëringave nga përdoruesit e drogës është kthyer në rrezik për qytetarët e Vlorës, të cilët u kërkojnë institucioneve përgjegjëse të ndërhyjnë, teksa ndjehen të rrezikuar për jetën e tyre dhe të fëmijëve. Po të prishin ose t'i kthehen pronarit si është rregulli që ta rregulloj, ose në të kundërt. Ti kaloj shtetin. Po si s'kemi, s'kalojmë dot këtu natën, po u arsua. Ka njerëz. Po se s'diet se kush të del. Ja shikoj veti këtu. Po ka këtu vina çolja, jo aty do bëhet plasdarmi. Po, shish është më burë, si më më bërë këtë loj pyrtje, së është e rëzikshme, një shirin. Përdorim për lëndë narkotike, thua? Po, këtu ka pëtë kur një djallë në qolja. Ja, në këtë di për që ka pëtë kur? Ja, i nara narkotik. Sa e dojgjën ata vetë. Si si janë të rëzikshme? Po, janë sreja për gjitha, unë... Disa nga këta i njohë, nga këta djemë, të që meren me atë punë, po ata janë të varur, shu që shteti duhet me ndoj për ta, këpse në indi do me ndoj, sepse ata janë përdorusë të drogës dhe janë të varur, nuk i frenon do të. Edhe pse është ngritur si shqetësim, shpeshherë ky fenomen vazhdon të jetë në vesh të shurdhët, pasi deri më sot nuk është marrë asnjë mas për parandalimin e konsumit të drogës në vendet ku mund të rrezikohet jeta e komunitetit.